pikë shumë e rëndësishme e Dardanit. 24.3 shtatë nuk të të rekë. Wow, në vizje bashkruese për qitë të tre. Sorry, Yuki, Captain Innovation, Scott Derno for Brown, but the sponsor of the success of the past time. Stay, Tatiana, corner sprint, and one Brown, shut up. Joy, I'm gonna talk to the mentor and see my dear, yes, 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 yes.